Kamrin e si të bëjmë dje, se më në studijës bashkuar zëdi Belind Kliqi, kryetar e Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Belind, përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Ueli, keni nisur takimet edhe zoti Basha, kam shtypjen edhe ju jeni në terren. Së pari me që jeni kryetari e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, cili është roli ose cili do të jetë roli i të rinjve në këtë protestë ose në këtë val protestash? Roli i të rinjve të Partisë Demokratike i Forumit Rinor, si gjithmonë, siç ka qenë gjithmonë, ka qenë që kanë qenë dhe do vijojnë të jenë në ballë të organizimit të protestës, në ballë të aksionit të protestave, padyshim organizator në të gjitha aspektet, qoftë logjistike, qoftë çfarë do lloj nevoje që mund të ketë për burime njerëzore për të rinj, por që duhet ndalim ka ajo që ju përmendët, ke turi që sapo ka nisur bashkë me zotin Basha në fakt në gjithë Shqipërinë, ke takimet, ke përshtypjet e qytetarëve, edhe pse në prag fund viti dhe në prag festash. Përsëri ka një revolt i jashtëzakonshme. Ne pam një protestë që organizua ndat 18 dhjetor, e cila për paksa nuk precipitoi, ka qenë edhe merit e drejtuesve të Partisë Demokratike, titullarëve të kësaj partie. Pra nuk është se kishte një skenar. Absolutisht nuk ka patur skenar po të kishte skenar do të ishte ekzekutuar deri në fund skenarin në mënyrë të padiskutueshme, për këtë t'jeni të bindur. Por revolta e qytetarëve, edhe pse mua më ka bërë përshtypje për shkakun në shumë takime që kam vajtur në qytete të ndryshme, edhe pse të rinjt janë skeptik ose mund të thonë që ore çështja e kryeprokurorës nuk më prek mua drejt për drejt ose çështja e shkeljes së kushtetutës nuk është diçka që mua më ndikon drejt për drejt, po prapse prap ka një ndërgjegjësim shumë të madh. Sepse e nisëm duke toleruar çështjen e drogës, u nis duke toleruar jo çështjen e fasadave, jo rilindja urbane, sepse fatkesisht në 4 vitet që lan pas, në 4 vitet e para të Tiranës, nuk është folur as për investime strategjike, as për investime tuaja, as për rritje ekonomike dhe jo më për shëndetësi falas, për uljet e energjisë elektrike, premtime këto të dhëna nga zoti Rama, apo qoftë për zhvillim ekonomik në Shqipëri. Kështu që gjithçka që është folur për kanabis, është folur për drogën dhe unë dua të ndalem këto aspekte të rinjve që fillimisht e kanë patur dhe ato kanë qenë pak të ngurtë. Që mbase kjo është diçka që mua nuk më prek drejt për drejt, u tolerua ligji i arsimit të lartë, një ligj klientelist që dyfishoi tarifat e studentëve. Dhe prapse prap studentët nuk e di është në këtë rast është edhe një habi e madhe se si mundet që justifikimi ishte që po kjo nuk na prek drejt për drejt ne, po mund të prek prindrit ose familjarët e tjerë e tjerë, por prap nuk kishte një ndërgjegjësim shumë i madh, por duke ardhur në këtë lloj përshkallëzimi. Ligji i arsimit të lartë, ekonomia është në zero, humbja e shpresës, 300 mijë shqiptarë që kanë ikur në 4 vite. Dhe të gjitha këto hapa kanë çuar në një ndërgjegjësim të gjithë qytetarëve tashmë që ka ardhur momenti për të thënë mjaft më. Nuk mund të tallet askush me këtë vend, nuk mund të tallet askush me rinin shqiptare dhe sigurisht episode si episodi i Marsejës, i Florence Beqire, një djali i ri që për shkak pamundësisë vajti në emigroi në Francë. Dhe më pas e pam gjithë fundin tragjik të tij. Ka frymë edhe mes të rinjve. Ka frymë, jashtëzakonisht ka frymë dhe sigurisht ka dëshirë për të patur shpresë. Pse e them këtë? Sepse sot që ne flasim, të rinjt nuk shohin më shpresë në vend. Nuk shohin më shpresë dhe të ardhme në Shqipëri fatkeqësi, sepse mundësitë për arsimim janë shumë të ulta. Mundësitë për gjetur një vend pune. Shpeshherë jemi tallur, kemi thënë që sot nuk ka më kriter dhe nuk është më kualifikim se cili është formimi i yt ose eksperjenca në punë, po është skeda jote kriminale për të bërë pjesë e administratës publike, pjesë e jetës politike etj etj. Kështu që me këtë realitet të çuditshëm, me këtë realitet që jam i bindur që asnjë shqiptar nuk e kishte menduar më parë, të rinjt ka ardhur momenti që janë ndërgjegjësuar dhe sigurisht janë ata që janë të parët që kërkojnë aksion fort opozitar, qëndres, protesta dhe sigurisht do të protestojmë jo vetëm për çështjen e shkeljes kushtetutës, që është ligji themeltar i shtetit, edhe në një moment që një qeveri dhe një kryeminist, një mazhorancë e shkel kushtetutën pa i bërë pa i udhëritur qepiku syrit, ky është një problem shumë i madh. Dhe e rëndësishme është që çdo qytetar të dalë dhe të protestojë për problemet e tyre nga më të ndryshmet, qoftë për papunësinë, qoftë për ekonominë, qoftë për energjinë elektrike, qoftë për asistencën sociale, për probleme që sot i prekin qytetarët ke xhepi, ke ekonomia familjare, ke ardhmja e fëmijëve, e nipërve, e mbesave, por që duhet të ardhur momenti që të kuptojnë që nuk mund të ndrojë realiteti duke qëndruar. E kuptoj. Duke mos ngritur zërin. Jeni duke organizuar në terren, le të themi, në bazë çfarë proteste prisni, jo vetëm të rinjt, por
Edhe të gjithë qytetarët apo dhe antarët Partisë Demokratike? Gjithë qytetarët, në radhë parë, do me thëmë, në protest nuk janë ftuar dhe nuk kanë qënë asë njerë se thohet që organizohen nga Partia Demokratike, por sigurisht bashkohen me mira qytetarë që kemi patur me qindra raste që kemi patur dhe qytetarë me bindet kundër ta politike me Partinë Demokratike, që janë bashkëngjitur një proteste për një kaos saktuar, sidomos kur ka qenë pjesa e ligjit të arsimit lartë. Në disa protesta që janë organizuar nga Trinjt, po edhe nga Partia Demokratike, kemi patur me dhjetra Trinjt që nuk kanë patur asnjë bindje politike ose asnjë interes politik, kur që kanë ardhur kanë ngritur zërin. Është momenti që të ftohen të gjithë shqiptarët për të ngritur zërin, për të mos lejuar rrënimin e mëtejshëm të të ardhmes tonë, të vendit tonë, të Shqipërisë. Është shumë e rëndësishme që qytetarët të kuptojnë se nuk mund të ndrohet status quo-ja, nuk mund të ndrohet realiteti duke qëndruar, duke pritur me syt nga qielli. Sigurisht Partia Demokratike do të jetë në ballë të organizimit protestave, në ballë të qendresës, në ballë të aksionit opozitar, ashtu si kundër i takon dhe si kundër ka qenë këto 4 vite, por duhet të ndalem edhe një detaj tjetër. Unë vi pas një turi, le të themi, takimesh 10 ditor në qytete ndryshme të Shqipërisë. Kanë qenë dhe vetë demokratët skeptik fillimisht për akuzat e panumërta të drejtuesve të Partisë Demokratike dhe të leadershipit të Partisë Demokratike për sa i përket çështjes kanabisit, çështjes së drogës. Pse do thoni ju? Ajo çka ka ndodhur në Shqipëri dhe çka po ndodh në Shqipëri është e denjë vetëm për një skenar filmash Hollywoodi, nga ata që jam i bindur që as regjisorët në pan të Hollywoodit nuk mundet ta përshkruajnë dhe ta përfytyrojnë dhe ta imagjinojnë atë çka po ndodh në Shqipëri. Pra ka patur dhe nga ata demokrat që kanë thënë që ore mos mbase është pak e tepruar ose mbase këto janë akuza politike dhe nuk po kuptojmë çfarë po ndodh, por sot jemi të gjithë dëshmitar që çdo shqiptar është i qartë se ajo çka ka thënë Partia Demokratike për sa i përket problemit kanabizimit të vendit. Kemi Shqipërisë në Kolumbi, është një problem shumë i madh, një problem jetik, një problem që është real, që është i prekshëm dhe është një damkë e zezë që ne sot konsiderohemi Kolumbi e Evropës, të cilën ne e kemi marrë prej më shumë se 4 vite, tashmë prej 4 vite e gjysmë, dhe që nuk e meriton asnjë njeri, asnjë qytetar, asnjë prind, asnjë nën, asnjë shtet as i bindur ata, sigurisht janë bindur sepse kemi parë rastin dhe precedentin Tahiri, kemi parë hetimet e antimafias italiane, nuk dua të ndërhyj, le të flas drejtësia, jam i bindur që do të flas drejtësia se provat aty janë dhe nuk kanë se si të manipulohen me gjithë tentativat e Edi Ramës, por që tashmë gjithçka që ne kemi thënë dhe gjithçka që Partia Demokratike ka ngritur zërin në këto 4 vite është e faktuar. Ne jetojmë në një narkoshtet dhe më pas të gjitha janë zinxhir dhe lidhen zinxhir. Është qartë. Si do të jetë? Do të jetë një protest, një val protestash, mund të kemi ndonjë çadër të dytë, do të jenë si ajo e 18 dhjetorit apo le të themi do të jenë të qeta? Çështja e skenarit në radh parë për këtë të jemi të bindur një herë që do të jenë sikundër Partia Demokratike e ka demonstruar në 4 vitet e opozitës. 4 vjet e kaluar po. Të gjitha protestat kanë qenë paqësore dhe nuk kanë pasur dhunë dhe nuk ka pasur probleme as me policinë e shtetit, edhe pse mund të jenë provokuar shpeshherë tubusit, militantët ose simpatizantët e Partisë Demokratike, nuk ka patur probleme. Kanë qenë masive dhe paqësore. Unë jam i bindur që skenarët do të vendosen ditët e para të janarit. Nuk është e rëndësishme cili do të jetë skenari, a do të kemi një çadër 2, a do të kemi një formë tjetër proteste, a do të rrethohet kryeministria apo parlamentit, kjo pak rëndësi ka. Rëndësi ka ndërgjegjësimi i gjithë qytetarëve. Në ditët e para të janarit, gjithashtu ju do të shihni se përsëri Zoti Basha dhe drejtues lart të Partisë Demokratike do të vijojnë turin e takimeve nëpër rrethet e Shqipërisë nga Veriu në Jug për të vazhduar bashkëbisedimin me qytetarët. Ajo çka po ndodh për momentin është që në këto ture nuk është vetëm mbahet një fjalim politik ose përshëndeten pjesëmarrësit simpatizantët, por mbi gjitha bashkëbisedohet, dëgjohen qytetarët, dëgjohen ankesat e tyre. Dhe ajo që ka ne po diskutojmë që a ka frymë dhe a ka revolt, pikërisht shihet në këto sala, që janë më shumë se kur të mbushura me qytetarë të cilët janë të revoltuar, shpeshherë janë të revoltuar dhe me vetë drejtuese e Partisë Demokratike, sepse thonë duhet na udhëhiqni përpara dhe duhet një aksion radikal për t'i dhënë fund kësaj keqeverisë në vend. Kështu që është shumë e rëndësishme marrja e opinionit, ashtu siç është, le të themi, real i vërtet në çdo qytet, sepse qytetet ndryshme kanë problematika të ndryshme. Unë dua t'ju them një eksperiencë personale. Para 5 ditësh kam qenë në qytet në Kukësit. Kemi organizuar një protest homazh në nder të Florence Beqirajt, i cili u nda nga jeta në Marsej, dhe me keqardhje mund të them se kam takuar të rinj të pashpresë që i vetmi shqetësim që ishim, edhe pse ne ishim mbledhur për të protestuar
dhe për të buar kundër humbjes jetës së një djali të ri, vetëm 23 vjeçar, dhe dhunimit të tij, dhe sigurisht kërkonim drejtësi dhe kërkojmë që autoritetet franceze të japin drejtësi dhe të bëjnë qartë se çfarë ka ndodhur. Përsëri, të rinjt pyetjen e tyre e kishin si mundet të ikin nga Shqipëria. Pse? Sepse nuk ka më asnjë hapësirë, as për të punuar, as për të jetuar dhe as për të krijuar të ardhmen e tyre këtu. Mos harojmë që të rinjt nesër pas nesër do të krijojnë familjet e tyre, do të jenë me fëmijë dhe sigurisht me këtë gjendje ekonomike, me këtë pamundësi, qoftë në arsimim, qoftë në zhvillim ekonomik të vendit, nuk flitet më as për investimet tuaja, janë fjalë tuaja tashmë, sigurisht që mendja e të rinjve do të jetë emigrimi dhe azili politik, mentaliteti i cili duke nisur dhe shpresoj dhe bëj dhe apel nga 2018 duhet ndryshoj, duhet qëndrojmë ne këtu dhe të ikë klasa politike e korruptuar nga vendi. Çfarë synoni të arrini me këto protesta që pavarësisht skenarit, zoti Basha thotë derisa të rrëzojmë qeverinë, nuk e di. Targeti pak më parë është në temë shoqëri zgjedhur me votë. Target është çështja e vetë dhe çështja e votës, por edhe protestat, me protestat. Jam i bindur që nuk ka asnjë shqiptar sot që nuk e kupton se sa e lidhur është çështja e shitblerjes votës me çështjen e trafikut drogës, me çështjen e kanabisit, me paratë e pisa që qarkullojnë në Shqipëri. Të gjithë shqiptarët kanë patur mundësi të shohin raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit që cilëson Shqipërinë si një nyje të trafikimit drogave dhe të pastrimit parave. Kështu që për pjesën e zgjedhjeve është thënë dhe stërthënë që zgjedhjet janë të blera. Okej, çfarë synoni të Por poshtë gjithë problemeve dhe handikapeve që ka patur dhe vetë Partia Demokratike në mënyrë të padiskutueshme. Por ajo çka synohet është rrëzimi i Edi Ramës. Rrëzimi i këtij kryeministri i cili me arrogancën e tij shquan tashmë është tërësisht i papranueshëm. Pra nuk do të rrihiqeni deri në rrëzimin e Edi Ramës? Absolutisht, unë nuk shoh skenar tjetër për asnjë qytetar shqiptar, nuk shoh asnjë mundësi tjetër për asnjë qytetar shqiptar se si mund të mbahet ende në këmbë një qeveri kaq e kapur nga krimi, kaq e kapur nga korrupsioni, nga interesat klientelistë të ngushta dhe sigurisht jam i bindur që duke ardhur ditët edhe muajt shqiptarët do të ndërgjegjësohen edhe më shumë dhe do të jenë ata të parë që do të kërkojnë rrëzimin e Edi Ramës. Është diçka e vogël sepse të rrëzosh një qeveri me proteste, do të thotë që do ndodhë diçka e vogël. Sigurisht, por do të shihni që dhe pjesëmarrja do të jetë masive, do të shihni që dhe frym ka dhe ka jashtëzakonisht shumë frym, sidomos jashtë Tiranës në qytete të ndryshme të Shqipërisë, ku varfëria është edhe më e thellë, ku papunësia është edhe më e madhe, ku padrejtësitë mbi qytetarët janë edhe më të mëdha, dhe do të shihni se si për shkak edhe të pjesëmarrjes, edhe të frymës së revoltës do të jetë tërësisht e mundur në gjykimin tim. Se nuk të ishin i pasur Edi Ramë. 2018 mos a gjejmë Shqipërinë me Edi Ramën kryeministër. Ky do të jetë misioni, objektivi jo vetëm i demokratëve, jo vetëm i Partisë Demokratike, por i çdo qytetari të lirë gjykoj unë dhe i çdo qytetari dhe të riu që dëshiron që të vijojë të jetojë në Shqipëri. E kuptoj. Jo nuk jeni pjesë e grupit parlamentar, por diskutoni edhe disa skenar të tjerë djegje mandateve. Kjo formë protesteve është më mirë në këtë situatë? Unë gjykoj se në radhë parë duhet fokusohemi ke pjesa e protestës, ke pjesa e ngritjes zërit jashtë parlamentit. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka aksionin e tij politik, të cilin e zhvillon brenda por dhe jashtë kuvendit sigurisht. Ju keni parë që edhe në ditën e votimit të kryeprokurores ka patur skenar të ndryshëm që kanë ndodhur brenda në parlament. E rëndësishme është që e gjithë Partia Demokratike së bashku me Opozitën e Bashkuar, drejtuesi i lartë Partisë Demokratike, demokratët, simpatizantët, militantët, antarët e Partisë Demokratike, qytetarët, por dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike, të gjithë janë në sintoni të plotë dhe të gjithë kanë një qëllim të përbashkët, një qëllim i cili duhet arritur se s'të bën për të mirën e vendit, jo për të mirën e Partisë Demokratike, por për të mirën e shqiptarëve. Qëllimi i përbashkët është Shqipëria duhet të jetë pa Edi Ramën në 2018-ën. Ky është një objektiv jo vetëm i Partisë Demokratike, jo vetëm i Opozitës së Bashkuar, por i gjithë qytetarëve dhe mbi të gjitha dua ta theksoj edhe një herë i të rinjve shqiptar që kanë kuptuar fare mirë se me këtë qeveri, me këtë model këtë qeverisje, ardhmja e tyre është më e zymë se kur. Blin, të falenderoj, duke përfituar nga rasti, të uroj edhe festat e fundvitit. Gëzuar dhe ju festat dhe qoftë një vit i mbar 2018.